përshëndet jenë zënës. Me mua sot, mësues e njëmës, do të zhvillojmë njësin mësimore, ledzimi dhe shkrimi i numrave deri në 1 milion. Njësin mësimore mund të gjeni në librin bazë matematik, faqe 30. Hapeni librin bazë të matematikës, faqe 30. Tek njësia mësimore, ledzimi dhe shkrimi i numrave deri në 1 milion. Lexojmë me vëmendje kërkesën e detyrës së parë të dhënë në libër. Ti shkruajmë me shifra këta numra. Pra, numrat i kemi të dhënë me fjalë, ndërsa ne duhet i shkruajmë me shifra. Lexojmë me vëmendje. 504.087. Këtë numër ne duhet ta shkruajmë si shifër. 504.087. Pra, 504.087. Vazhdojmë tek numri radhës. 800.501. 800.501. Shkruajmë si shifër numrin. 800.501. Kalojmë tek numri radhës. 606.078. E shkruajmë si shifër këtë numër. 606.078. Pasi ti kemi shkruar me shifra numrat e dhënë tek detyra e parë, kalojmë tek detyra e dytë e dhënë në libër. Kërkesa e detyrës së dytë është, ti shkruajmë me fjalë këta numra. Siç po e vërejmë, ne i kemi të dhënë numrat të cilët duhet i shkruajmë me fjalë. Ju duhet të tregoheni të kujdesshëm gjatë leximit në mënyrë që, kur ti shkruani me fjalë, do të ti shkruani sakt. Lexojmë numrin e parë, 807.005. Këtë numër e shkruajmë me fjalë dhe kësisoji ju vazhdoni i shkruani me fjalë dhe numrat e mbetur tek detyra. Lexojmë edhe një herë, 807.005. E shkruajmë me fjalë këtë numër, 807.005. Pasi ti keni lexuar me kujdes numrat e mbetur, i shkruani me fjalë. Kalojmë tek detyra e tretë e dhënë në libër. Duke i lexuar numrat në boshti numerik, i plotësojmë drejt këndëshat e zbrazët. Fështrojmë me vëmendje figurën dhe numrat e dhënë në boshtin numerik dhe pastaj i lexojmë sakt numrat në poshti numerik dhe në këtë mënyrë plotësojmë drejt këndshat e zbrazët. Tani, fillojmë me plotësimin e drejt këndëshit të parë të zbrazët. Po e vërejmë që poshti numerik në fillim të ti pra kemi të dhënë numrin 641.400. Vazhdojmë leximin. 641.401, 641.402, 641.403,
641.404 dhe 641.405. Pra, numri i vendosur në poshtin numerik është numri 641.405. Pasi kemi lexuar numrin në poshtin numerik sakt, plotësojmë drejtkëndërshin e zbrazët me numrin e lexuar. Marrim dhe një shembull. Fillojmë me drejtkëndërshin e radhës. Në këtë drejtkëndsh, po e vërejmë që kemi të vendosur numrin 641.411. Lexojmë. Nga drejtkëndërshi i parë, nga numri i vendosur në drejtkëndërshin e parë. 641.405, 641.406, 641.407, 641.408, 641.409, 641.410, 641.411. Ju mund të vazhdonit leximin edhe nga numri 641.410, mirë po për të shmangur vështirësit, për të shmangur mos të saktësin, fillojmë leximin nga drejtkëndërshi i parë, nga numri i gjetur në drejtkëndërshin e parë të zbrazët. Pasi ti kemi vendosur sakt numrat në drejtkëndërshat e zbrazët, kalojmë tek detyra e katërt e dhënë libër. Balonat me shkronja i vendosim në boshtin numerik. Pra kemi të dhënë boshtin numerik si dhe balonat me shkronja. Secila nga balonat ka nga një numër, numër të cilin duhet ta gjejmë përmes leximit të sakt të boshtit numerik dhe të vendosim do të thotë balonën me shkronjë në bosht. Siç po e vërejmë, balona me shkronjën A ka numrin 660.000. Numri 660.000 në poshtin numerik është i vendosur tek balona me shkronja A, aty ku është e vendosur balona me shkronjën A. Lexojmë 600.000, fillojmë nga numri 600.000. 600.000, 610.000, 620.000, 630.000, 640.000, 650.000, 660.000. Kësisoj, balonën me shkronjën A me numrin 660.000 e kemi vendosur në boshtin numerik. Vendosim dhe balonën me shkronjën B, e cila ka numrin 340.000. Fillojmë nga leximi i numrit 300.000. Numri 300.000 ndodhet në boshtin numerik, siç po e shihni, ndërsa balona me shkronjën B ka numrin 340.000. Vendosim balonën me shkronjën B sakt në boshtin numerik. Fillojmë 300.000, 310.000, 320.000, 330.000, 340.000. Pra, balona me shkronjën B vendoset në boshtin numerik. Vendosim dhe balonën me shkronjën E. Balona me shkronjën E ka numrin 890.000. Fillojmë leximin. 800.000, 810.000, 820.000, 830.000, 840.000, 850.000, 860.000, 870.000, 880.000, 890.000. Kështu kemi vendosur balonën me shkronjën E sakt në boshtin numerik. Kështu ju vazhdoni dhe vendosini balonat me shkronjat e mbetura në boshtin numerik përmes leximit të sakt të ti. Tani, pasi ti kemi vendosur sakt balonat me shkronja dhe numra në boshtin numerik, kalojmë tek detyra e pestë e dhënë në libër.
Në këtë dytyrë kërkohet nga ne që të plotësojmë tabelën si vijon. Kemi të dhënë në kolon numrat 120.000, 530.000 dhe 780.000, nërsa në resht numrat 400.000, 40.000, 4.000, 400, 40 dhe 4. Të shohim se si duhet të kryen veprimin e mbledhjes si pas kësaj mënyre. Filojmë. Numrin 120.000 fillimisht e mbledhim me numrin 400.000. Fitojmë shumën 520.000. Pastaj, numrin 520.000 e mbledhim me numrin 40.000. Fitojmë shumën 560.000. Numrin 560.000 e mbledhim me numrin 4.000. Fitojmë shumën 564.000. Numrin 564.000 e mbledhim me numrin 400. Fitojmë shumën 564.400. Numrin 564.400 e mbledhim me numrin 40. Fitojmë shumën 564.440. Dhe në fond, numrin 564.440 e mbledhim me numrin 4. Fitojmë shumën 564.444. Sqarojmë dhe një detyrë tjetër në mënyrë që ju të keni sa më të qartë ecurinë e mbledhjes së numrave. Sipas kësaj mënyre. Mbledhim numrin e radhës, numrin 530.000 dhe numrin 400.000. Pra, shuma e numrave 530.000 dhe 400.000 është numri 930.000. Tani, numrin 930.000 mbledhim me numrin 40.000. Shuma e numrave 930.000 dhe 40.000 është numri 970.000. Tani, numrin 970.000 e mbledhim me numrin 4.000. Fitojmë rezultatin apo shumën 974.000. Tani, numrin 974.000 e mbledhim me numrin 400. Fitojmë rezultatin 974.400. Vazhdojmë me ecurinë e mbledhjes. Numrin 974.400 e mbledhim me numrin 40. Fitojmë rezultatin 974.440. Dhe në fond, shuma e numrave 974.440 dhe 4 është numri 974.444. Kësisoji, vazhdojmë dhe mbledhjen e numrave të mbetur, duke plotësuar në këtë mënyrë drejt këndshat e zbrazët. Tani kemi të dhënë të njëjtën ecuri të zgjidhjes së detyrës, mirë po kemi të dhënë veprimin e zbritjes. Pra ecuria është e njëjtë, vetëm në këtë rast ne duhet që të njësojmë ndryshimin e numrave. Pra, vazhdojmë. Numrin 890.000 e zbresim me numrin 500.000, fitojmë ndryshimin 390.000, pastaj numrin 390.000 e zbresim me numrin 50.000, fitojmë ndryshimin 340.000, numrin 340.000 e zbresim me numrin 5.000, fitojmë ndryshimin 335.000, numrin 335.000 e zbresim me numrin 500, fitojmë rezultatin apo ndryshimin 334.500, numrin 334.500 e zbresim me numrin 50, fitojmë ndryshimin 334.450, dhe në fond, ndryshimi i numrave 334.450 dhe 5 është numri 334.445. Në këtë mënyrë ju vazhdoni plotësojeni tabelën.
apo drejt kançat e zbrazët. Për detyrë shtëpie, ju nga matematika fletore pune, keni të plotësoni faqen 20. Nxënës të dashur, edhe takimi ton të sëtëm i erdhi fundi. Duke shpresuar që njësia mësimore ishte e qartë për ju, u falemderoj për vëmendjen, miru pafshim.